Kohët e fundit brenda Partisë Socialiste ka nisur të dalin zëra kritike dhe publikisht, megjithse në mënyrë të ndrojtur këta zëra po shtojnë thuajse në mënyrë konsistente rrugën e një gjallimi që kërkon ndryshime politike brenda mazhorancës. Këta zëra përfaqësohen më shumë nga një emër i njohur i historisë së PS-s, Petro Koçi, ndërkohë që ka edhe të tjerë të cilët në mënyrat e tyre kanë dalë hapur në shtrimin e ideve për ndryshime. Përveç Petro Koçit, një nga këta zëra është Toma Gëllçi, ish drejtori i RTS-s, i cili publikon në mediat periodike opinione mjaft të ashpra ndaj qeverisë. Një tjetër zë kritik është ish kreu i Fresh, disa herë ministër dhe së fundmi ish kreu i Akepit, Ilir Zela, ndërkohë që edhe Erion Braça, deputeti më popullor i PS-s, her pas here kritikon ashpër drejtues të ndryshëm të qeverisjes, kryesisht të Bashkisë së Tiranës. Në të vërtetë situata brenda Partisë Socialiste apo edhe grupeve brenda saj prej kohësh është problematike, si pasojë e pakënaqësisë dhe mungesës së motivacionit nga Edi Rama, një pakënaqësi që her pas here del në sipërfaqe edhe në rrjetet sociale, ku këto inate kthehen në replika kolerike, siç ishte ajo ndërmjet Piero Lutajt dhe Erion Braçës. E gjithë kjo pakënaqësi dhe ky frustrim nuk janë as pak artificial dhe as sipërfaqësor, është një panoramë që nuk lindi sot, dhe as nuk ndodhi për ndonjë arsye të veçantë.